Me ndryshimet e bëra në kodin zgjedhor vetëm pak ditë më parë, qytetarët u informuan se do të mund të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar, edhe nëse letër njoftimi ose pasaporta e tyre ka skaduar në afatin prej 9 muajsh nga data e zgjedhjeve. Për të shmangur çdo ngatres, KSZ-ja tregoi datat fikse që përfshin ky 9 mujor. Nëse marim parasysh harkun kohor, kjo do të thotë se në zgjedhjet presidenciale që mbahen me 24 prill, qytetarët, respektivisht votuesit, do të mund të identifikohen me dokumente të vlefshme, por edhe me dokumenta personale afati të cilave ka skaduar duke nisur nga data 24 korik 2023. Ndërsa për zgjedhjet parlamentare do të mund të identifikohen votuesit me dokumente personale të vlefshme, por edhe me dokumente personale, letër njoftim ose pasaport që kanë skaduar nga data 8 gusht 2023. Zëdhënësja e KSZ-s shpjegoi edhe rregullativën ligjore për personat që mbushin 18 vjeç mes dy raundeve zgjedhore. Voi zbirați că spiso că că bidat zapishani sita grajani so napolneti 18 godine život. Në listën zgjedhore do të regjistrohen të gjithë personat që kanë mbushur 18 vite jetë, përfshirë edhe ditën e zgjedhjeve, në bazë të aktit për shpalljen e zgjedhjeve që kanë vënë banim në territorin e Maqedonisë së Veriut. Kjo do të thotë se në listën zgjedhore për zgjedhjet parlamentare do të regjistrohen të gjithë qytetarët që kanë mbushur 18 vjeç, përfshirë datën e 8 maj 2024, ndërsa në zgjedhjet presidenciale do të përfshihen vetëm qytetarët që kanë mbushur moshën 18 vjeç, duke përfshirë datën 24 Sa i përket diasporës, në 52 vend votimet e caktuara deri tani janë regjistruar gjithsej 1451 aplikime, prej të cilave 1101 janë pranuar, 159 janë refuzuar dhe 191 nuk janë procesuar. Që në këto vend votime të realizohet procesi zgjedhor, në çdo vend votim nuk duhet të ketë më pak se 10 votues të regjistruar. Të gjithë qytetarët kontrollimin e të dhënave të tyre në listën zgjedhore do të mund ta bëjnë jo më vonë se data 18 mars 2024 në mesnatë.